Kanë dalë detaje të reja nga hetimi për aksidentin fatal me 4 viktima në fushë Prez. Sipas ekspertëve, dyshohet se automjeti ku udhëtonin 4 të rinj po lëvizte me mbi 170 km/h në momentin e përplasjes me betonjeren. Ky është një përfundim paraprak i hetuesve, të cilët janë në pritje të përfundimit të ekspertizës për të përcaktuar shpejtësinë eksakte. Shoferi Aleksandër Krashi ka deklaruar se kishte ndaluar mjetin pasi kishte mbaruar karburanti. 24 vjeçari ka treguar para policisë se ishte duke ikur të furnizojë në një pikë karburanti që ndodhej pranë vendit të ngjarjes. Krashi deklaroi se kishte harruar të ndiste blokazhin që sinjalizon ndalimin e mjetit, por në dëshminë e parë shoferi betonjeres tregoi se ishte në lëvizje kur automjeti bën si të rinjve e ka goditur nga pas. Pas aksidentit, ai u largua nga vendngjarja për të vedorzuar pak orë më vonë në komisariatin e Kamzës. Në pranga ka rënë dhe kushëriri i tij, Valentin Krashi, i cili akuzohet se e ka ndihmuar për të larguar nga vendi i aksidentit, ndërsa është në kërkim administratori i firmës së betonjeres.